Deputetja e Kuvendit të Shqipërisë dhe njëkohësisht kryetarja e Lidhjes së Gruas Socialiste Olta Gjaçka në kuadër të riorganizimit të kësaj strukture të Partisë Socialiste u ndal në Pogradec ku zhvilloi një takim me anëtarët e kësaj strukture. Në fjalën e saj Gjaçka tha se riorganizimi do të bëhet sipas reformës së re administrative. Pjesë e takimit ishin dhe kryetaria e gruas për Pogradecin, si dhe kreu i PS-s Pogradec Bledi Çomo. Zgjedhjet për këtë strukturë pritet që të mbahen brenda pak kohësh. Një organizim që vjen edhe në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme që do të bëhen sipas parimit një antar një vot. Me porositë të kryeministrit dhe kryetarit të partisë ne do të jemi në mbështetjen tuaj, çdo shqetësim, çdo problem gjatë procesit e keni derë në hapur. Tashmë siç e dini ne jemi funksionar nga dita e sotme. Përveç pranisë këtu do të jemi edhe në prinsitë administrative në bazë të kalendar. Zyra jon ka rreth 2 javë që ka filluar punon me kalendar. Unë besoj se për ato që kanë qënë në mbledhjen e asamblesë kombëtare të forumit gruas, një pjesë të mesazheve ua kanë përcjellë për mënyrën se si do të riorganizohemi, por unë kam ardhur në këtë takim para përgatitor për zgjedhjet që më pas do të pasojnë në gjithë forumin e gruas në gjithë Shqipërinë, në gjitha nivele, për të bërë me dije ai që do të jetë rrugtimi ynë deri në finalizimin e këtij procesi. Edhe riorganizimi i forumit që do t'i parapri pastaj pa diskutim edhe organizimit zgjedhor dhe fushatës që po afron.